Vitet e fundit në Delvin janë rritur si përfaqet e mbjella me mandarina dhe si pasoj edhe prodhimi tyre është i lartë. Fermerët të vendas se vijojnë të jenë në vështirësi sa i përket prodhimeve të tyre. Arben Qiqaj është një nga fermerët e fshatit Stjar i cili ka vite që investon në sektorin e buqësis së bashku me familjen e ti. A i ka rreth 16 dynim tokë, por thot se ulja e çmimeve dhe rritja e kostove po ndikon shumë tek ata. Ndërsa shprehet se nëse kjo situatë do të jo i kështu, do e ketë të pamundur vijimin e kultivimit. Ndërkohë, një problem tjetër për të ngelet edhe mungesa e investimeve për rekonstruksionin e rrugës që a i përshkon çdo ditë për të çuar prodhimin e tij në treg. Që në fillim këtu kam vjell 16 limu. Kam vjell këtu edhe rreth rrotull këtu janë dhe me ullin. Plus këtu kam një parcelë tjetër aty në lart. Këtu janë 16 limu. Eran 1000 rinja mandarina rreth 200 rinja në ullin rreth rrotull. Prodhim kishte po, jo dhe mirë. Po më shumë në ha dhe shtresi dhe rruga, se që të ngrijem këtu. Dhe vete e qoj në Konispol, se s'kam këta qoj në vend tjetër. Ngrijemi në orën 6 mëngjezit, bëjmë punën dhe kthehem në orën 12, se vete e qoj mandarinën në Konispol, në zonën e shkallës, se këtu s'po mblet njeri. Vetën shpezimet e rrugës, që i ke hajde me punëtore, me të ra, po sva që punojnë, bade java, plus, dapi unë ngrit një herë, jashtë masë. Së nuk e vlenë të marrësh dapi në 120 kujntali. Ku atë njëzeru në ato lekë? Ajë punëtor që vjenë do, në ditë do 30.000 lekë, 25-30.000 lekë në ditë. Do ajë. Êshtë shumë jetë e vështirë për të jetuar. U detirova pas andaj do s'do mora të sëbakti, se me kalime o t'ilë, se s'kam që bëjë. Do t'ilë. Nuk kam në një leverdi për vetë se jam në humbje. 3.000-4.000 euro, i hedhun këtu. Nuk e vë punën time, forcën time, të kraut time, mjetet e mija, vetëm me dap e me të rap. Po punëtori që mere po të rap. Dhe në fundu me këto një mërënja mund të nëzër 7.000 euro. Në 7.000 euro, 5-6 janë shpezime, pe që të punësh 12 muaj vitit, ngellen për 2.000-3.000 euro, nuk jo, jetë nuk shtjetësh. Po të shosh mamanë time të vitën, e ishtë 82 vjeqe, sot vjen vjela. E kam këtu. 82 vjeqe. Si është një ditë jotja këtu? Si është një ditë imja këtu, më ha meraku i prodhimit dhe detyrohem të bëj të punoj. Ç'të bëj? Punëtorën duan 25.000 lekë të vinë. Nuk vinë fare. Edhe më lidhemi ne si shtëpi, po s'ja dalim dot. Përpos shumë vështirësive, agrumet mbeten burimi kryesor i të ardhurave për fermerët dhe banorët e Delvinës.